Jemi sot në Dropull, në një takim me blegtoret, të cilët parashtruan disa kërkesa, më kanë çuar njoftim që duan të më takojnë dhe unë erdha t'i takoj nga afër për të kuptuar problematikat që kanë pasur, edhe me sektorin e përpunimit të qumshit, për të ardhur në një kuptueshmëri që duhet të dialogojmë me njëri tjetrin në mënyrë që edhe çmimet e marrjes së qumshit të jenë të pranueshme për vetë blegtoret. Kam parashtruar një mori problematikash me cilat ndeshen, sigurisht sektori është duke kaluar një vështirësi edhe për shkak të rritjes së çmimeve të lëndëve të para, por që bashkë kemi në këtë sfidë sigurisht edhe për të mbështetur sektorin më tej. Gjithashtu unë i kam bërë ftesë blegtorëve që të vinë në zyrën e ministrisë, një përfaqësi e tyre, së bashku me përpunuesit e qumshit, në mënyrë që të shikojmë cilat janë hallkat e problemeve që shteti mund të zgjidhë dhe administrata jonë mund të zgjidhë në mënyrë që të hecim përpara.